Drejtoria e të ardhurave publike ka mbyllur 17 objekte hotelerike dhe dyqane hotelierike në rajonin e Tetovës dhe Gostivarit. Sipas Drejtorisë të ardhurave publike, mbyllja e tyre u bë për shkak se këto ndërmarrje nuk jepnin fletpagesa fiskale. Ndaj tyre është shqiptuar masa e dënimit prej 3250 euro. Ndërkohë 35 objekte ndërmarrjesh në këtë rajon as pak nuk ishin të lajmëruara për kryerjen e aktivitetit të tyre dhe se 9 të tjera nuk ishin paraqitur për regjistrimin e tatimeve. Drejtoria e të ardhurave publike ka bërë të ditur se do të vazhdoj aktivitetin për zbulimin e ndërmarrjeve që ishmangen tatimit. Ndryshe, kove të fundit janë shtuar dukshëm kontrollet ndaj lokaleve, bizneseve të ndryshme në Tetovë dhe Gostivar, sidomos ata të cilët shmangin përdorimin e fletpagesave fiskale. Aksionet filluan ndaj bastoreve sportive, me çrast u mbyllën 5 bastore para 2 jave në Tetovë, ndërsa më pas aktivitetet vazhduan ndaj butiqeve të cilët shesin prodhime të kompanive të njohura për palicenca.